Në dita, po unë desha të temë vetëm për atë doktorin të shi. Sepse është, unë nuk mund të themë më doktor, dhe të gjitha ta që e mbështesin atë doktor, nuk janë mjek ata, asë njështë nuk janë ata, sepse të mbështetësh në këto momente kriminelin Xhaxho, do të thotë të jesh bashkëpunëtor me të. Fëmijën, neve na e ka vrarë ai, sepse ai ka qenë i vetëdijshëm, sepse nuk është njeri mjekuri, është mjek me përvojë, thot vetë, kam bërë këtë, kam bërë këtë. Si mund ta nxjerrë ai fëmijën, kur ai duhet ta dinte shumë mirë që fëmija duhet të rinte akoma sa të dilte narkoza. Ai tha, mereni fëmijën, tha, që të vdes juve në shtëpi, tha, jo mua këtu, tha. E tha me gojë? Por nuk e tha me gojë, tha me vepra. Ne kemi lexuar ju këtu. Ne kemi lexuar dhe ky është realiteti dhe t'ju vi rënd. Rënd atyre mjekve të spitalit Nën Tereza, që i ndënjë fëmijës të koka dhe kanë frikë të deklarojnë të vërtetën, sepse në fshetësi, në biseda tona private, dhe hapur fare me njëri tjetërin, në thoshin që faj i vdekje së fëmijës tuaj është mëlqia. Ku ishte shkaktoj këtë dëmë? Ku ishte pasoja? Në bidoze narkozës. Narkoza. Pse hoqë narkozën? Gjaxhët ju kontaktoj pas humbjes? Asnjëherë. Jo. Pasi një dalë nga pasur, pasi shmja ka humbur jetën, jeni takuar me njërin. Jo. Dhe si vjen rënd atë njeriu, atë kriminali, se edhe një kriminal që vret në rrugë, kthen një herë kokën mbrapa dhe thot ai në televizion, ti shpjen nga ana ime lule e fëmijës, pa ish kriminal. Ai nuk meriton më të dalë jo në televizion, dhe jo të vjerë të operoj njërës apo fëmija tje, po shtetit duhet e kshedur hekurat dhe të mos niset as prekuroria, as policia, as në institucion tjetër, sepse a ishti pasur dhe u dhën ka lek. Në me thënë mjë...